Rama flet për mandatin e katërt, Berisha i përgjigjet flakë për flakë. Në kohën që kryeministri Rama është duke folur në asamblenë e Partisë Socialiste për sfidat që e presin në këtë mandat, si dhe për pritshmëritë për mandatin e katërt, ish kryeministri Berisha i është përgjigjur online duke publikuar një fjalim të tinë të mbajtur disa vite më parë para demokratëve. Bëhet fjalë për një fjalim të mbajtur në 25 vjetorin e krimit të Partisë Demokratike, ku Berisha shprehet se ajo duhet të kthehet në një dritë shpresë për shqiptarët, të cilët nuk duhet të gjejnë sidhjen tek hiqja jashtë por ndërtimi i jetës këtu. Kjo kundërpërgjigje e menjëhershme vjen pasi Rama deklaroi në asamblenë e Partisë Socialiste se duhen edhe dy mandate të tjera që Partia Socialiste ta çojë Shqipërinë në majën që meriton. Rama ka shprehur synimin dhe të dy mandate të tjera, duke thënë se pas kësaj do t'ia lërë radhën brezave të ardhshëm. Ai rreth të privilegjuarish, jo individ, por struktur keqbërëse është një nga armiqtë e transformimit jetik. Për ne është etike nëse duam një parti që merr besimin vazhdimisht të shqiptarve. Ne kemi fatin të shkruajmë historinë, është etike për ne që të ndahemi nga kjo strukturë nëse duam që Shqipëria të ketë arritur majën që ne kërkojmë, pas dy zgjedhjeve të ardhshme dhe pastaj t'ia lëmë radhën brezave të tjerë. Përfundoi Rama.